Pavarësisht fakt numri pasagjerëve të cilët vinë e largohen përmes aeroportit të Rinasit është në rritje. Të dhëna tregojnë për janar gusht 2024 krahasuar me qoftë me vitin 2019, qoftë edhe me vitin e kaluar një rritje domethënëse, dy shifrore në tre vitet e fundit. Në të njëjtin periudh kemi mbi fluturime në hapësirën ajrore shqiptare, po ashtu në rritje dy shifrore. Dhe të njëjta trende janë nga pikpamja e transportit detar në portet tona, sikundër dhe në turizmin rekreativ, pra në tërsinë e spektrit të ekonomisë blu, kemi një Mirë, vjojmë në digim pra paralelisht edhe diskutimet në seancën parlamentare, ku pat e pak po ashtu kaos edhe tension është blokuar edhe foltorja, po flet ministri Piro Vëngu. Ndërka që aty, ajo që shohim, janë këto pamje në njërë nante ekranit. Deputetet e pa përjashtuar, kanë marrë disa karike dhe i kanë zjerë jashtë dhe pak më parë ishën dhe tullur këm kryqë pra për para gardit mendalik që ka vendosur Garda Republikës. Daniela Maloku ne kam në komunikim. Daniela, më dëgjon, nuk di çfarë pritet të ndodhë, domethënë, prapa i veprimin që nxirren karrige nga brenda jashtë salle. Deputetët e Partisë Demokratike kanë bërritur në kuvendin e Shqipërisë, edhe pse sikurse e theksuam edhe pak më herët kishte për një pjesë të tyre një masë përjashtimi në fuqi, megjithatë kjo nuk i ka ndaluar që të vijojnë atë që e kanë konsideruar mosbindje civile edhe në parlament. E në fakt me mbërritjen dhe me futjen brenda ambienteve të sallës seancave plenare të një pjesë të deputetëve të papërjashtuar, këta të fundit kanë arritur që të nxjerrin një pjesë prej karrigeve të ligjvënësve jashtë kuvendit, mbetet për të parë sigurisht nëse sërisht edhe këto karrige. Do të ketë të njëjtin fat si karriget në, po themi, disa javë më parë, të cilat u dogjën në shenjë demonstrative nga deputetët e opozitës, apo nëse numri 4 karrige e zgjedhur për të, po themi, për të nxjerrë jashtë, do të ketë mbase një simbolik tjetër nga ana e deputetëve që kanë vendosur që, po themi, aksionin e tyre ditën e sotme ta kombinoj një pjesë e deputetëve të përjashtuar të shëndrojnë jashtë. Kemi parë deklarata dhe akuzat të shumta të deputetëve edhe ndaj Gardës së Republikës duke i akuzuar si shërbëtor të Ramës dhe më pas ulën këmkryq ande, ka zgjatur pak, po themi, edhe kjo shenjë demonstrate në një farë mënyre e opozitarve, ndërsa në këto momente deputetët e opozitës po vijojnë, po themi, të diskutojnë edhe skenarin që do të vazhdojnë me 4 karriget e nxjerra jashtë nga deputetët ndaj të cilëve nuk kishte në fuqi një masë përjashtimi dhe u futën brenda parlamentit për ta zhvilluar aty aksionin e tyre dhe se çfarë do të ndodhë, sigurisht do të mbetet për të parë nga dinamika në vazhdim e deputetëve të opozitës që sikurse theksova kanë shfrytzuar pjesën e papërjashtuar, pra deputetët cilët mund të futeshin lehtësisht në sallë dhe të nxirrnin jashtë. 4 karrike janë zgjedhur këtë herë, pra nuk janë, po themi, nuk do të kemi shifra 15 karrikesh të dëmtuara, por janë vetëm 4. Pra do të shohim, është zoti Noka që ka një komunikim në telefon, nuk e di me kë ose mbase nëse po jep një porosi për vimin e aksionit të opozitës tani për para oborit të parlamentit apo në rast se do të vijohet ky skenar nga deputetët e tjerë që ndodhen bashkë me zotin Oka dhe me zotin Bardhi në këtë aksion të ditës së sotme në oborin e parlamentit. Ashtu si kurse e kishin paralajmëruar në fakt, po vendosen disa pankarta, në fakt, Andi, janë në thuajse të njëjtat pankarta që janë përdorur edhe në seancën e shkuar, kur në seancën e ditës së hënë, kur deputetët ktheheshin nga java e gjelbër dhe pati një aksion më të zbehtë të deputetëve të papërjashtuar që erdhën në po?
Jo, nëse mund lexojmë, me atë që po lexojmë, po shohim, edhe krahasojmë me le të themi herët e kaluara, më së shumti sot duket si tek simbolika, jo tek ajo dhuna. Ës pse përplasen me gardën nuk zgjati shumë, u krijojnë korridor që futën disa deputetë. Unë nëse... ulën le të themi në këmbëkryq, jo në gjujë, po ulën në këmbëkryq apo ulën në tokë, katër karrige, tashmë të këtyra përmbys me këto pankartë.